Gjahet se e shofi babën, i shofi mizat, motrës blazët. Mirë po u asimiluën, shkuatën. Keke qenit ishte bashk, një bukuri, i thani ishin bashk. Një mija në ishin të gjëzdi e të motin zuni, i thani të shkojnë jashtë. Gjuha jema o Shqip, e kom mësuat pri nonës e pri babes, ata kam mësuat pri nonës e pri babes, edhe ashtu me mija vjetë. Nuk ka pas fakulteta a shkolla atëherëna. Po shqiptarët e në qonin gjuhën pri generacije për generacije. Pyetet gjakun, pyetet zemrën, pyetet tokën, ku e kelë këmë dërë, pyetet lirë.